Flasim përsëri për luftën, në çfarë pike është sot? Me mua në studio është bashkuar zoti Lavdrim Lita, ekspert njohës shumë i mirë të çështjeve sigurisë, mirë se vjen, kënaqësi që jemi. Faleminderit për ftesën. Të tjera danke për Kievin. Nëse nisim nga zhvillimet më të fundit do të mjaftojnë, por posa atyre të premtuar edhe më herët nga perëndimi, nga Gjermania, nga SBA, ndoshta mund të shkojnë tek 130 apo 140 tanke. Mjaftueshëm për të dhënë një tjetër drejtim luftës? Sigurisht për të mbajtur pozicionet ku janë, sepse ne kemi tashmë një përgatitje për një ofensiv ukrainase për të rimarë territoret e pushtuara nga Rusia në vend, që kuantifikohet në 20% të territorit të saj. Javën e ardhshme në Ramstein në Gjermani do të ketë një mbledhje të vendeve të NATO-s dhe partnerëve të koalicionit që bëjnë për të furnizuar Ukrainën me armatime dhe çka është e nevojshme dhe aty do të fokusohet më tej te kërkesat e Ukrainës për të përballuar luftën. Dhe kryesisht kërkesat kanë qenë për kundërajror, pra për raketa antiajrore, sepse shpeshherë sulmet ruse ndaj qyteteve të Ukrainës paraprihen nga aviacioni dhe më pas nga këmbësoria dhe me tanke. Kështu që tanket janë sigurisht nevojshëm. Vendet e NATO-s kanë furnizuar, siç e thatë ju dhe më parë, me tanke Leopard, Abrams dhe të tjerë, që janë modele shumë të mira për të përballuar luftën me tanke në një hapësirë shumë të madhe, siç është territori i Ukrainës i jashtëzakonshëm duke e parë në krahasim me vendet e tjera. Por nga ana tjetër ka përballur ushtrinë ruse, ne e përmendëm edhe pak më parë në shpjegimin që bëm të gjitha armatimeve dhe sidomos tankeve që Rusia dhe Ukraina disponojnë. Teksa Ukraina pret ndihmën e Perëndimit, Rusia nga ana tjetër përveç tankeve rezervë dhe atyre që ka aktualisht në terren, pritet që të prodhojë 1500 apo më shumë se 1500 tanke të reja brenda këtij viti. Pra duket sikur po mendon e para që luftën ta zgjas shumë, pra nuk mund të flasim dot sot për përfundim të luftës, por edhe se mund t'i bëj bal, le temi atyre tankeve që do të vinë nga Perëndimi? Në planin afatshkurtër, ata po presin një gjë tjetër, po presin që të mbarojnë shirat në Ukrainë, sepse sipas parashikimeve për 10 ditët e ardhshme do të ketë shira dhe terreni do të jetë i lagësht dhe tanket nuk mund të avancojnë si për njërën palë, si për palën tjetër. Pra, njerë të përmisohen kushtet e motit, terreni të bëhet sa më i thatë që mund të lëvizin forcat tankiste dhe këmësore për të bërë betejat e tyre. Aktualisht ata po përqendrojnë në zonën e Donbasit, pra via e parë është në Donbas, ku qyteti kryesor ku po luftohet dhe që është rrafshuar tashmë në 90% është Bakhmuti, por 10 ditët e fundit lufta ka shkuar drejt jugut, pra drejt Avdikës dhe Soledarit, pra ka zbitur më poshtë dhe Rusia po ndërhyjnë me trupa speciale dhe me ushtri të rregull. Duket sikur ka një ngjecje, zoti Lita? Kurse në Bakhmut ka një ngjecje, sepse rezistenca ukrainase është shumë e fortë dhe forcat ruse përfshihen nga grupi i mercenarëve Wagner dhe me mbështetjen e aviacionit. Pra nuk janë ushtri e rregull të ruse, siç është në Avdika apo në Soledar, pra pak më në jug, ku luftohet tashmë në mënyrë shumë të ashpër dhe praktikisht bëhet betej, lagje për lagje, rrugë për rrugë, shtëpi për shtëpi, pra bëhet një gorilje urbane me shumë të vdekur nga të dyja palët dhe nga viktima civile, sepse nuk flitet për viktimat civile që janë dhe të moshës tretë, të cilet nuk kanë mundur të evakuohen, apo janë, se them, duan të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe shpeshherë gjatë bastisjeve të ushtrisë të mercenarëve Wagner ka dhe ekzekutime masive, vrasje. Ditën e djeshme ne kemi parë në Moskë që grupe humanitare për mbrojtjen e drejtëve njeriut kanë nxjerrë nëpër televizionet ruse apo në mediat e tyre sociale efektiv të Wagner, të cilët janë penduar për krime që kanë bërë në qytetet ukrainase. Dhe ka patur një përputhje shumë fort në fakt, pak të orët e fundit me grupin Wagner që ka një aktivizim shumë të madh pikërisht në Bakhmut, siç ju e tekstuat. Vetë drejtuesi i këtij grupi, Prigozhin, ka thënë se ka akuzuar madje ministrin rus të mbrojtjes apo edhe ushtrin ruse se po i çon për të vdekur ushtarët e tij, pra po i çon në ato vende ku dukshëm situata është edhe më e rëndë, luftimet janë edhe më të ashpra. Është një përplasje e brendshme kjo që si pritet të përkthehet në teren me një tërheqje të këtyre të fundit? Dëgjoni, si grupi Wagner ka qenë një grup
ishte forca speciale i limituar dhe i kufizuar në numër tek 2000-3000 efektiv të forcave speciale. Por nevojët e luftës në Siri dhe në aktivitetet tjera, në teatro tjera luftimesh në Afrikë, apo kjo e fundit në Ukrainë, kanë bërë që rekrutimet për grupin Wagner të shkojnë deri në 20000. Ata kanë 20000 efektiv që luftojnë në Ukrainë. Pra, janë aktualisht në teren. Pra. Janë në teren, janë 20000 efektiv të Wagner, pra të këtij grupit mercenar që i përgjigjen këtij komandantit. Që nuk janë pak. Që nuk janë pak, por një pjesë e madhe tyre janë thjesht mercenar të marrë nga burgjet që ishte të burgosur, të cilët vuanin dënime deri dënime kapitale, por kanë bërë këtë shkëmbimin, ju luftoni 6 muaj, 8 muaj për Rusin dhe ne ju falim. Pra nuk janë të mirë servitur si të parët. Një pjesë, një pjesë se them core e tyre janë ish forca speciale, spetsnaz, etj. Që janë që zakonisht nuk i fusin në luftimet e drejtë për drejta. Në luftimet e drejta dhe të vijës parë fusin kryesisht këta që janë marrë dhe rekrutuar nëpër burgje apo nëpër qytete me etni të ndryshme sepse nuk janë nga Moska apo është në Petersburgu. Janë vinë nga qytete në Skaje, pra nga etnitetet tjera që janë brenda Federatës Ruse. Pra ka një farë heterogeniteti dhe vetë grupi Wagner. Sigurisht, ushtria ruse ka alergji për ta, sepse nuk i konsideron ushtri, dhe her pas her komandantët Gerasimov, që është shefi shtabit, ka përplasje me Prigozhinin apo komandant të tjerë në fushë betejë, sepse nuk zbatojnë planet e sulmeve apo planet e mbrojtjes që hartohen në shtabin e përgjithshëm. Por rrezikon Moska që të jetë një ndarje përfundimtare kjo nga grupi Wagner, se sido që të jetë janë një ndim shumë e madhe në teren. Ne kemi parë her pas here që kanë ndodhur dhe atentate ndaj eksponentëve të lartë të ushtrisë dhe janë vrarë general, kolonel edhe brenda në Rusi që i atribuohen grupit Wagner, po kështu ne kemi parë nga pala tjetër, siç ishte blogeri i famshëm pro Wagner që Tartaski që u vra në një sulm me bombë brenda një lokali. Sulm me bombë dhe mendohet ka dyshime që nuk ka qenë një sulm i përgatitur nga Ukraina, nga forcat speciale ukrainase, por ka qenë nga brenda Rusisë, pra me orientim ndoshta dhe nga vet ushtria. Pra shtabi përgjithshëm i ushtrisë ruse, sepse ky konflikti ekziston brenda dhe këto që shikojmë ne në sipërfaqe, pra kërkesat për municione, ju po na çoni mish për top, etj., janë diçka që vlon prej kohësh në ushtrinë ruse, sepse ata e dëuan operacionin special për 48 orë për një javë dhe ja ku jemi sot në 14 muaj që kanë bërë përparime, janë tërhequr, kanë humbur pozicione dhe tani vetëm për të ngadalsuar, si them, kundër ofensivën ukrainase, ata po bëjnë një gjë të pamendueshme në teatrë të tjera luftës, po minojnë zona të tëra me mina që quhen mina flutur, pra i gjuhen me top, janë, si them, një diametër shumë i vogël sa kjo gota dhe kanë liquid, pra kanë se them TNT likuid dhe shpërthen me ta shkelur. Pra, viktimat më të mëdha nuk janë ushtarët Ukrainës, por janë civilët të cilët qarkullojnë në Kharkiv, në Kherson, ku kanë banesat e tyre dhe kjo bën që ushtria e rregullt të ngadalsojë ritmin e ofensivës apo kundër ofensive, sepse zonat të tëra janë të minuara. Dhe viktimat janë civile dhe shpeshherë janë fëmijë të cilët shikojnë gota të hedhura, të kamufluara në teren dhe i prekin me dorë dhe ka qindra dhe viktima. Është tragjedia tjetër më pas edhe në radhët e civilëve. Ne folim për ndihmat që Ukraina do të marrë nga perëndimi që ndoshta mund të ndryshon edhe diçka në vijimin apo strategjinë që Ukraina do të ndjek në luftë me këtë kundërofensiv të re që mund vi ose ka nisur ose mund vi me përmirësimin e kushteve të motit. Nëse do të vinte një ndihmë për Ukrainën edhe për avion luftarak sikurse ajo ka kërkuar vazhdimisht, besoj se do të ishte shumë e lehtë për ta zbrapsur ushtrinë ruse. Këtu ka një, se po ngurron perëndimi? Ka një problem sepse Ukraina nuk është një vend NATO, pra nuk mund të marri, si them, drejt për drejt aviacion të NATO-s, që janë F-35-a, F-16-a dhe materiale shumë sensitive që mund të bien edhe në dorë të rusëve apo të kinezëve, dhe shpeshherë shumë vende në mënyrë private apo në mënyrë të drejtë për drejtë kanë sugjeruar që t'i japin nga migët që kanë pasur, pra edhe Maqedonia ka ofruar migë,
ka, disa vende që kanë qenë ish Bashkimit Sovjetik që janë brenda NATO-s, si Rumania, Bulgaria, po vetë Polonia kanë ofruar modele migësh, por jo modele Raptor, pra modele amerikane apo Rafael të Francës për ta furnizuar, sepse kjo do të ndryhje drejt për drejt më pas në luftë. Kjo do ishte një kishte një, si them, një provokim që mund të bënte Perëndimi, sepse ti nuk mund ta komandosh avionin nëse qëndron brenda territorit të Ukrainës apo del në territorin rus. Pra do ishte një gjë shumë e pamendueshme dhe shumë nga strategët e Washingtonit apo të vendeve të mëdha europiane janë mosbesues për përdorimin e këtyre kapaciteteve, sepse duhet dini që për të pilotuar aviacion perëndimor, pra F-35-ën apo F-16-ën etj., duhen vite trajnim. Nuk mund të merret një pilot që udhëton apo piloton një mik dhe ta vendosësh në një aparaturë tjetër. Pra duhet një kohë 6 mujore apo 1 vjeçare për t'ia marrë dorën. Për t'ia marrë dorën, sepse janë shumë të sofistikuara dhe duhet të them që Perëndimi nuk furnizon vetëm me materiale fizike, pra ushtarake Ukrainën, e furnizon dhe me inteligjencë, pra me rekonicion satelitor, me informacione... Dhe me burime njërzore në teren, burime... si përse dole nga informacionet e Pentagonit, javën e shkuar, ka operator të vendeve perëndimore, sigurisht janë vetëm për rekonicion, nuk marrin pjesë në fush betaje, pra që të ndeshen me forcat ruse, sepse ju duhet dini që forcat ushtarake të Ukrainës në tërsi janë 700.000 efektiv, pra 400.000 janë ata që aktualisht luftojnë, veprojnë, dhe 300.000 janë në rezervë që mund të bëjnë turnover, pra të zëvendësohen her pas here me kolegët e tyre që janë në vijnë në frontit. Kjo do jetë një luftë e gjatë dhe besoj që prind aktiviti mund të ketë një negocim të një armpushimi, pra që gjërat të ngrihen për një farë momenti, por për të folur për paqe është shumë larg dhe shumë e vështirë, sepse leadershipi i Moskës apo i Kremlinit është shumë agresiv në raport me luftën dhe kushdo që del për paqe, konsiderohet tradhtar. Planin e Kinës e pëlqeu, megjithatë, duhet parë nëse do të ketë një dakordsi apo jo. Plani i Kinës kishte një problem, vetëm do ta cilësoj këtë. Sepse dua të pyes edhe për dy momente të fundit, po. Sepse tek plani i Kinës në fakt ishte me 12 pika, në 5 pika mund të binin dakord te Ukraina, sepse ishin të deri diku të pranueshme, por në disa pika ishin tërësisht papranueshme për Ukrainën dhe për Perëndimin, sepse thuaj praktikisht që duhet të ngrihej ky moment. Rusia do të marrë këto që ka pushtuar, pra të gjitha qytetet që ka pushtuar deri tani dhe do t'i mbaj, dhe mbi bazën e këtij momenti kohor të luftimeve duhet bërë paqja. Kjo është e papranueshme për Ukrainën, sepse Rusia, siç thash, ka 20% të territorit të saj dhe nuk ka më vetëm vetëm Krimen, por ka hyrë dhe ka marrë qytetet të tjera si Mariupoli, si etj., dhe është drejt lumit Djepër. Shumë shkurt, doja një koment edhe për zhvillimet e orëve të fundit, kush ka provokuar apo kush ka kërcënuar. NATO ka zhvilluar disa servite ushtarake në Rumani, ka bërë servitje dytitore edhe në Baltik, ndërkohë Rusia, paktën lajmi i orëve të fundit, është se po planifikon sabotazh në detin e Veriut, teksa ka bërë një servitje ushtarake të madhe po ashtu edhe në Paqësor, ku pa edhe angazhimin e qindra anijeve dhe avionëve luftarak. Kërcënim në distancë, çfarë po tregojnë palët? Jo, duhet shikoni një gjë. Reagimi i NATO-s edhe për të mbështetur Ukrainën ka qenë i arsyetuar me faktin se mund të kishte një efekt domino në vendet NATO-s Baltike. Pa. Pra, nëse Rusia pretendon tek shkaku i luftës Ukrainës që minorancat rusisht folse të Ukrainës po shtypen nga qeveria e Kievit dhe ne ndërhyjmë për t'i shpëtuar, në të njëjtën gjë mund të bëj edhe në vendet Baltike ku ka minoranca rusisht folse. Dhe ata i kanë dalë rrezikut përpara, duke dashur ta ndalojnë Rusinë në Ukrainë, pra në një vend jo NATO, sepse nëse kjo gjë do ndodhte në një vend NATO, pra në vendet Baltike, do të kishte një reagim të gjithë vendeve NATO, pra të 30 vendeve që do të hynin në luftë dhe sigurisht do të skalonte mëdha dhe ju e dini që të gjitha palët kanë dhe armë atomike të shkatrimit në masë. Për sa i përket
sabotimeve në detin, të rriteve të komunikacionit. Të detin, në detin e veriut, pra në detin midis Suedis, Gjermanis dhe Rusis. Sigurisht aty ka pasur gjithmonë akte sabotashi, gazjelci Nord Stream është sabotuar jedini në katër raste. Kote fundit janë parë, jo vetëm rekonicion aeror të aviacionit rus në linjat ndërkombëtare, por edhe të anijeve të cilët as nuk kamuflohen që bën, si them, rekonicion, zbulim, deri mund të bën dhe akte sabotashi. Por një fakt, ata kanë humbur diçka. Rusia ka humbur neutralitetin e Finlandës dhe Suedis. Me antarësimin e Finlandës në NATO, është një goditje jashtëzakonshme për sistemin e sigurisë së Rusisë dhe një ndryshim i madh në arkitekturën e sigurisë së Europës. Sepse Finlanda prej më shumë se 70-80 vitesh ishte një vend neutral dhe kanë bërë një betejë gjatë luftës së dytë botërore dhe ka mbajtur një neutralitet, por kur kanë parë rrezikun e pushtimit të Ukrainës, ata kanë menduar, ne kemi një vijë kufitare shumë të gjatë me Rusinë, që mos të shkojmë drejt një pushtimi apo drejt një sulmi, ne po antarësohemi në NATO, që të kemi një siguri. Forcat armatosura të Finlandës, që përbëhen nga rreth 400.000 efektiv, janë të super trajnuar, të mirë trajnuar dhe janë brenda NATO-s. Dhe pritet nëse Turqia heq veton edhe për Suedin, shumë shpejt brenda vitit ne mund të kemi dhe antarësimin e Suedis brenda NATO-s, çka është e kundërta e asaj që Putini nisi edhe luftën në Ukrainë duke thënë që ne po e bëjmë këtë, jo vetëm për këtë, edhe për këtë, edhe për faktin që Ukraina donte të antarësohej apo kishte shprehur dëshirën për të antarësuar në NATO. Ajo ka bërë efektin e kundër sepse dy fqinjet e saj që janë prej vitesh, dekadash neutral, tani e ka nisur tani ka një kanë bërë një aliancë ushtarake, sepse aliancat ushtarake bëjnë gjithmonë anti diçka, nuk bëjnë të detyruar dhe të nxitur nga rrethana. Absolutisht. Për ta mbyllur me Putinin, dy ditë më parë pam në Luhansk, u thoi kreti lirshëm, kjo për treguar që kjo zonë tashmë është e Rusisë, është e imja? Edhe, por kjo është një teknikë që përdore edhe gjatë Bashkimit Sovjetik, ku lideri duhej të shkrijej me popullin edhe me territoret, ai për shembull ka shkuar ka bërë mbledhje me ushtarak, ka tokuar qytetar, mandi u pashë që kishte shkuar edhe në Mariupol, po Mariupol nuk ekziston më si qytet, në kuptimin në 90% të Mariupolit, dhe aty ku kanë qenë pjesa më e madhe që prodhoi çeliku i Europës, pra në Azov, praktikisht është shkatruar dhe bën xhiro me makinë, por nuk është se ka ndonjë gjë për të parë aty. Dhe sigurisht kjo është për t'i dhënë propagandës së brendshme të Rusisë, për t'i dhënë qytetarëve, sepse duhet të dimë që dikimi i televizionit shtetëror rus në pjesë më të madhe, jo në Moskë apo në Shtetet e Bashkuara, por në pjesë më të madhe të Rusisë, ka një ndikim të jashtëzakonshëm për të dhënë informacione, sepse nuk kanë aksese të tjera. Putin dëshiron që të përcjellë. Janë informacione të kontrolluara sigurisht dhe kjo është një teknikë që përdoret edhe gjatë Bashkimit Sovjetik për të dhënë këtë lidhje midis popullit dhe leadershipit të Kremlinit. Pas 14 muajsh duket në fakt sikur s'është në vëmendje lufta në Ukrainë, por ka shumë për të folur edhe për të analizuar. Zoti Lita, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit.